Kërkojmë që hetimet shkojë deri në fund, duke përfshirë edhe personin iniciues të inceneratorit Tiranës, kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj. Dhe persona përgjegjës të mbajnë një herë e mirë përgjegjësi para ligjit. Një denuncim me emër mbi emër, Erjon Veliaj. Erjon Veliaj, mrena 3 ditë është dakull ty përgjigje jo është e rregull. Tani na doli që Arben Ahmetaj paska pas gisht dhe iku u zhduk. Mos u zhduket edhe Erjon Veliaj, sepse ju po jepni gjithë kohën e mundur për të bërë krime të tjera, për të bërë vjedhje të tjera. Unë këtë të doja dia, me fjalë, Spaku, me vërtet mendon që janë ato policë bashkiak ose inspektorët që janë fajtorët. Firmat aty i ka Erjon Veliaj. Dhe nëse them Liza sepse është tu. Kështu janë 164 prona janë prish aty. Absolutisht asnjëri nuk është dëm shpër. Sipas investigimit kryer nga Birn, konkretisht Ola Xhama, del që aty porosit si kryesor i kësaj afere të madhe korruptive është Erjon Veliaj. Dhe ne nuk mund ta mbulojmë diellin me shosh. Ne kërkojmë që shumë mirë inkurajojmë sigurisht arrestimet e bëra nga Spaku, por ne kërkojmë që drejtësia të shkojë deri në fund. Nuk mund të kemi drejtësi të pjesshme pa pasur edhe personat kryesor që janë iniciues të këtij projekti korruptiv që ne tashmë e kemi parë në terren. Nuk ka drejtësi. Kjo adresi është tremt. Do të fillojnë ka krejt e të bien në fund. Të fillojnë ka funi e me lanë krejt prapë se prapë. Po që shë kapten, dhe shkuj Tirana mazi se ke 5 muaj. Më ardhë Erjon Velia, di Roma, vinë ke 5 muaj, të shufin me meturina, mora s'ka në gjinatër gjetja s'ka kërkun. A mush me meturina. Pse nuk vjen me kalu i herë Erjon Velia, di Roma, në përboldat. Në përkallim përboldat në për uj. Marë i fmijit bokën në kopsh, e marë në shpejën e kaluj, ne i du më shpejat. Unë i du shpejat, jam 80 vjeshet. Erjon Velia, di Roma, Spaku, të filluj të kakërjet. Fillon e merë punëtuar dhe e vetë që kanë firmos, pa firme e diramë, se të rion vilis nuk firmos asë një. Spakut, që përsa i përket hetimeve që kanë ndërmarë në lidhe me inceneratorin e Tiranës, të vëj për para drejtësis dhe nën hetim përgjegjësit real. Personat e arrestuar dhe tani mund t'jen pjesë e ekipit që ka abuzuar me pushtetin dhe me fondet publike, por Spaku duhet shkoj më lartë, duhet shkoj tek autorët vendimarës, personat arrestuar deri tani nuk janë vendimarës, janë vendim zbatues. Kështu që kjo është arsyeja pse ne qëndrojmë këtu dhe i kërkojmë Spakut që të merret me personat real. Dhe personi real është Erjon Veliaj, kryetari i bashkisë Tiranës.